Jemi në pjesën e dytë në Studio Live, do ndalemi shkurtimisht e titull, më pas do lidhemi me njëherë me Sofia në Bulgari, pas do flasim për një tjetër marrëveshje të rëndësishme që Shqipëria ka arritur me Bulgarinë, por shkurtimisht duhet ju njohë me titujt. Spak gjatë vitit 2022 ka survejuar non-stop telefonat e grupeve të krimit, drogës dhe korupcionit. 160 persona kanë rënë në rjetën e tyre, ndërsa 12 hetuesit e BKS janë trajnuar për të zbërthyer çdo pajisje elektronike që regjistron. Kryeministri Rama kërkon që institucionet lizbatuese të verifikojnë akuzat publike për kryemadhin lidhur me financimet e LSI-s me para truse. Për këto deklarata e reagoi edhe vet kryemadhi, e cila mohoi se ka llogari bankare jashtë vendit. Engeleda Libej i përgjigjet akuzave të Sali Berishës që quajti peng të PS-s për shkak të krimeve të të vllajit. Alibej thotë se shpifjet e Berishës meritojnë përshmim, por edhe në veri, dhe thotë se akuzat vinë nga shkolla e komunizmit. Pas arestimit të Lefter Allës nga SPAK dhe shkarkimit nga Këshilli Bashkiak i Bulqizës, ka zgjedhur një kryetar provizor për të kryer edhe funksionet, bëhet fjalë për Gëzim Xhafa. Pritet që i zgjedhurit të frymosi edhe pagesat e prapambetura të 1970 invalidve. Pas kontroleve të vilave të ish-bashortes dhe partneres Arben Ahmeta, janë marrë edhe shumë prova, thot kreu i SPAK Altin Dumani. Në një takim me gazetarët ai tha se janë dërguar letër porosi jashtë vendit për pasuri të fshehura. Tri vetura me targat Republikës së Kosovës që u përkasin banorve serb në veri janë ndjegur këtë mëngjes, ndërsa një ditë më parë janë ndjegur dy vetura të tjera. Kjo ka sjellë reagimin e fortë të ambasadorëve të akredituar në Prishtinë. Teqja e Dolmës në Kalan e Krujës ende nuk është restauruar pasi punimet janë ndërprerë 2 vite pasi u lajmëruan me bujë nga Ministria e Kulturës. Ky objekt kulti ishte një ndër monumentet më të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019.